Lutja është një komunikimi i drejt për drejt që ka besimtari pa ndërmjetës me kryesin e gjithësisë. Unë mendoj që është një relat tetë e veçantë që krijon një lidhje shpirtërore, është një përgjirim, është një kërkesë, është një nënshtrim që i bëhet vullnetit të Zotit, që na kujton të gjithëve se jemi kryesa, që kemi nevoj për një mështetje të një fuqie mbi njërzore. Sepse njëriu në thelb është i dobët, ka shumë nevoja. Edhe është natyrshme kur këto nevoja që ka, ja kërkon krijuesit të gjithësisë. Dhe ai e din më së miri se si duan të plotësohen këto nevoja, dhe çfarë është më mirë për ne.